Përshëndetje. Në radhë parë, ju uroj të gjithëve gëzuar vitin e ri, qoftë një vit i mbar. Kam ardhur këtu, kemi ardhur bashkë me Zotin Sazimir i Vikason, me drejtuesit e tre degëve të Tiranës, degët 1, 3 dhe 7, që është Alidemi, Xhamliku, po i them për lehtësi, dhe 21 dhjetori. Këto janë zonat që ne kemi mbuluar gjatë fushatës elektorale, ne të tre, me Gentin dhe me Ivin, dhe kishin caktuar një mbledhje pune dhe vend tjetër për ta bërë, përveç se shtëpisë tonë, Partisë Demokratike nuk ka. Siç e shikoni, kjo tashmë është një shtëpi e mbyllur, është kthyer në një bunker. Një parti që nuk ka qenë e mbyllur në këto 30 vjet asnjëherë, as në ditët më të vështira, as ku ka pas qeverisjen, as në 97-ën ka qenë një derë e hapur për herë. Çdo parti në Shqipëri ka dyert e hapura. Për të herë të parë në 30 vjet, partia e lulëzim Bashës ka mbyllur dyert. Është kthyer në një bunker. Pyetja është e thjeshtë: kujt i shërben kjo? Kujt mire i shërben? Ngjit dikush një të mirë publike, një interes të qytetarëve këtij vendi, të demokratëve të gjithëve, që opozita të kthehet në bunker, në burg. Nuk i shërben askujt tjetër përveç se lulëzim Bashës që të majë karrigen e tij dhe Edi Ramës. Një opozit që është izoluar nga 44.000 antarë. Një opozit e izoluar nga demokratët, nga shoqëria, i shërben qeveris, a i është mbret aty përsa ko kjo njëri është këtu. Këtë turp, kjo shëmti, qëfar gjdo e më motivim, kjo është kriminale, projekti për të zhdukur opozitën. Por opozita është gjallë, kjo është opozita e lulëzim Bashës, dhe ka një tjetër. Ajo që mbushi e Robenjën, ka një tjetër, ajo që nëzori 24.000 qytetarë me 18, demokratë, me 18 djetorë, dhe opozita është në këmë, ditën e shtunë, do e qliroj dhe këto bunker, do e kthej në shpinë e madhe të demokratëve. Opozita duhet ketë dyert hapura, që të ndërtoj koalicionin më të madhë, energjin më të madhe, për të shkurtu ditët regjimit të Edi Ramës. Faleminderit. A mund të na tregoni si duhet bëni këtë çlirim pasi edhe dje dhe sot juve tentuat të hapni derën dhe nuk e hapët? Si do e bëni ditën e 8? Konkretisht ju lutem. Do shkoni në konflikt fizik? Unë kuptoj interesin për çështje teknike, si hapen bravat, si hapen dyert. Tu thelbi është thellësisht politik. Thellësisht politik. Çfarë kemi bërë me këtë sjellje nga datë nga shtatori deri më sot? Ne jemi treguar të qytetruar. Keni parë ju në shtator, tetor, nëntor të bllokohet hyrja lulëzim Bashës, ishte gjë e vërtet, ishte e pamundur mendoni që ne të bllokoshim hyrjen aty? Por ne nuk e zgjodhëm këtë gjë. Ne zgjodhëm rrugën institucionale. Ne i kërkuam në shtator kryetarit në të kohë që të mbledhte institucionet. Ai tha jo. Pra ne nuk e zgjidhëm konfliktin në rrugë, ne kërkuam institucione, vot. Mblodhëm firmat, tha nuk njoh demokratët që kanë qenë me mua në fushat. I erdhën këtu struktura dhe lexuan emrat. Por zyrës ti, tha nuk i njoh. Përsëri kërkuam një konsensus, e mbani me zotin Paloga që ofroi një konsensus, turen përfaqësues dy palëve. Tha jo. Mund kishin ndërhyr me 8 dhjetor, me 11 dhjetor, me çdo moment. I dham kohë për një arsye, se ne duam të mirën e opozitës, të mirën e demokratëve dhe jemi tregu tolerant për këtë arsye. Jemi tregu tolerant vetëm për këtë arsye. Por kjo nuk është çështje kapriçore dhe force. 44.000 demokrat kanë votuar dhe vullneti i tyre nuk mund të nëpërkëmbet nga një person që nuk është më vetvetja. Nuk mundet. Ai vullnet do shkojë në vend. Ditën e shtunë demokratët do e kthejnë këtë shtëpi në tyre. Unë kam një thirrje. Për miqtë e mi, kolegët në Partinë Demokratike, deputet, kryetar partish, që mbështesin zotin Basha. Kam një thirrje, janë njerëz politik. Nuk mund të sillen sikur kjo është një çështje mes Bashës dhe Berishës, dhe të shihen në neutralitet. Jo, kanë votuar 44.000 demokratë. Kanë votuar ata që i kanë bërë deputet, që kanë qenë protesta. Përfaqësojmë vullnetin e tyre. Zoti Bumçi, nuk mundet më
të sillen si njerëz jo politik. 10% e partisë, nuk janë as 10%, po për hir të nuk mund të dhunojnë 90%. Kjo është shtëpi e lirisë, nuk mund të jetë kur diktaturë një personi dhe një pakicë. A mund vinë administrata për mbyllin e sotme pasi gazon bardhi fat dje që për çdo vizitë në PD do të marrë leje nga administrata. Unë vetëm një ku ta marrin lejen? Te i Albania, ta aplikojmë te i Albania për të hyrë te PD-ja?